Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita, siç po vërini ekipi i emisionit Provita, gjendet në Struk me ftesë të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë për të qenë pjesë e takimit profesional të radhës të 27 më sakt me radhë. Takim ky i cili pas 2 viteve me prezencë fizike po realizohet si vjetë. Ne për të parë se çfarë krejt do të ndodhe në këtë takim, kush krejt të merë pjesë, cilat tema do të trajtohen dhe çfarë konkluzione do sidhen në këtë takim, do të futemi mbrenda dhe normal si që do rendi, fillimisht do i dëgjojmë fjalët përshëndetse ose fjalimet përshëndetse të përfaqësuesve të institucioneve shëndetësore e më pas do fillojmë me radhët me kryetarin e shoqatës e të shohim pastaj krejt çfarë do kemi mundësi të xhirojmë dhe nga këtu do të thonë unë ju ftoj që të jeni sonte bashkë me emisionin Provita. Pikërisht takimet profesionale janë një mundësi e shkëlqyer për të shkëmbyer përvojat profesionale dhe njohuritë në zhvillimin dhe avancimin profesional. Gjithnjë kjo në drejtim të ngritjes së çdo fushe të mjekësisë dhe me këtë në përgjithësi në përmirësimin e sistemit shëndetësor. Gjatë këtyre takimeve do të kemi mundësi të dëgjojmë prezantime për disa tema, ndër të cilat terapia dhe trajtimi i diabetit mellitus, roli i ekokardiografisë në zbulimin dhe ndjekjen e pacientëve me kardiomiopati, përkushtimi për kirurgji minimale invazive, rëndësia dhe efikasiteti i vaksinës HPV, parandalimi i virusit rota tek fëmijët e kështu me radhë. Më lejoni të theksoj se gjatë periudhës së kaluar, kriza e shkaktuar nga pandemia e virusit COVID-19 na mësoi se shkëmbimi ndërsjell i përvojave është jashtëzakonisht i rëndësishëm për përballimin e përbashkët të sfidave të shëndetit publik. Ne të gjithë e morëm leksionin se vetëm me përpjekje dhe angazhim të përbashkët, si dhe me kontributin e çdo punonjësi të kujdesit shëndetësor, mund të përballemi me sukses me sfidat dhe njëkohësisht të shpërblehemi si profesionist, ndërsa me këtë të shpërblejmë tërë sistemin shëndetësor. Me që investimi në potencialin njerëzor në shëndetësi është një nga prioritetet e Ministrisë së Shëndetësisë, me këtë rast, dua të ndaj me ju vetëm një pjesë të informacioneve për investimet e realizuara në këtë segment. Me programin e specializimeve për vitin 2022, i cili është në zhvillim e sipër, pritet të përforcohet kapacitetet shëndetësore me specialistë të disa fushave, si në pediatri, ginekologji, anesteziologji, oftalmologji, reumatologji, kardiologji dhe fushat të tjera. Gjithë kjo në kuadër të angazhimeve tona për fuqizimin afatgjatë të mbrojtjes shëndetësore specialistike. Së fundmi, kemi siguruar edhe 6 autorizime të reja për specializim në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Tetovës. Nga fushat të ginekologjisë, pediatrisë, psikiatrisë, kardiologjisë, kirurgjisë së përgjithshme dhe mjekësisë interne. Ndërsa para prakisht për herë të parë në këtë fakultet, kemi prezentuar edhe programin e specializimit në mjekësi familjare. Përveç kësaj, iniciuam edhe zgjerimin e veprimtarisë në Spitalin Klinik të Tetovës për kryerjen e specializimit konsultativ dhe mbrojtjen shëndetësore spitalore në nivelin dytësor në fushën e kirurgjisë torakale. Me këtë rast, dua të potencoj se ndonë se kriza e shkaktuar nga pandemia COVID-19 zgjat ende, ne kemi vazhduar me ritme të pandërprera në realizimin e investimeve në pajisje të reja mjekësore bashkohore, në përforcimin e infrastrukturës, pra në përmirësimin e kushteve për trajtimin e pacientëve në të gjitha nivellet e kujdesit shëndetësor. Ju dëshiroj mirëseardhje në qytetin ton multietnik, në këtë qytet që nuk ka provon asnjëherë së ndaluari shkenca, dija, mirëfillja dhe i gjithë ky eveniment i këti niveli të shoqatës mjekëve shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut të ketë pikërisht
destinacionin e strugës, destinacionin e shkëmbimit të dijes, të avancimit të sistemit shëndetësor, të avancimit të teknologjisë dhe e gjithë kjo pikrisht në këtë vend. E thanë qartë edhe parafolësit e mi se kishim një periudh në të cilën ne luftuam, por gjithmonë duke vënë në piedestal personelin shëndetësor, i cili qëndroi heroik 24 orë atë kur ishte e nevojshme, dhe tani ne kemi dalë akoma më të fortë, por duke rreshtur akoma së luftuari drejt avancimit të nivelit ton shëndetësor. Ju dëshiroj mirëseardhje dhe një bashkëpunim të temave të ndryshme dhe të rasteve të cilët gjithmonë do të jenë në avancimin ton, në avancimin e përkujdesit shëndetësor, por gjithmonë e gjithë kjo situatë duke ofruar kushte më të mira për pacientët ta. Pas një shkëputje disa vjeçare për shkak të pandemisë COVID, ne sërish jemi këtu. Jemi këtu për shkëmbyer njohuritë tona, jemi këtu për shkëmbyer përvojat tona, jemi këtu për të dhënë mesazhin se shkenca evoluon dhe jemi këtu që të avancojmë edhe më tutje në sfidat e reja të cilat mund të na shfaqen, mund të përballemi. Nderuar zotë ministër, faleminderit për prezencën, faleminderit për elaboratin që e dhatë, nderuar dekan, nderuar zonja kryetare e odës, në kryetarin, ju faleminderit për organizimin të cilin e keni bërë në këtë nivel, kaq të lartë, si zakonisht. Uroj simpoziumit punë të mbarë dhe uroj që të gjithë kolegët të cilët kanë kontribuar në një falloj forme të akthejmë me mështetje më të madhe në gjegjatët e tyre dhe normalisht edhe me pyetje shkëmbimi për të marrë informacione sa më të sakta. Dhe pasi dëgjuat fjalet për shëndetësit të përfaqësuesve të institucioneve shëndetësore, përfshirë këto edhe Ministrit të Shëndetësisë, ne tani gjithsesi do të ndajmë kohë edhe për kryetarin e Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë së Veriut, profesor dr. Nevzat Elizin, nga i cili normal se do i marrim dhënat më të detajuara sa i përket këtij takimi të radhës, takim profesional i Shoqatës së Mjekëve. Doktor, faleminderit që na ftoni çdo herë neve si ekip të provitës dhe me këtë na mundsoni edhe realizimin e këtij emisioni. Nuk është lehtë, sinqerisht edhe ju e pat, po e shoh edhe unë bashkë me kameramanin ton Valonin se kemi shumë pjesëmarrje të madhe të mjekëve dhe sikur të kisha mundësi gjithë do i intervistoja, po ja që do të thënë normal se aq kemi kapacitet për të realizuar këtë emision. Normal tani juve e keni radhën me komentin e juaj sa i përket këtij takimi pas 2 vite apo jo që pushuat, ndonëse patët edhe webinare, por jo seminare. Doktor? Ju faleminderit edhe juve, zonja Sevdije, zbashku me kamermanin, të cilët jeni pjesë përbërëse ma këtine takimive tona profesionale, që mban 27 vite me radhë, nga jo që përmendë që 2 vitet para prake ishin me mënirë të organizuar online ose përmes webinareve që organizojnë Shoqata Shqiptare. Kjo është një takim i rrisërishëm, ku që shihni ju edhe vetë nga atmosfera me kolegët tjerë, takim vetëm jo nga jo shkencësor të thuash, por edhe që pas një periudhe 2 vjeçare për vitin e 3 me radhë tani po ulen dhe bisedojnë, konvendojnë edhe në mënyrë profesionale, por edhe për hallet e tyre të përditshme. Pra, jo rastësisht edhe vetë kryesia e shoqatës vazhdon, mos e ndron këtë emër, por e kalon si takime profesionale, të shifën kolegët nga gjithë trevat tona, si që dini ju kemi misafir nga Kosova, kemi misafir nga Shqipëria, kemi nga Malizi, nga Serbia dhe Gjetiu, si vjetë kemi edhe një profesor Ozunin nga Republika e Turqisë, i cili e bëni mua më dështore dhe këtë të bim. Pjesëmarrja, si që pa, të është mjaftueshme, nëse shkojmë me cifra, ne dikundi të siguruar, deri sot mëngjes i kemi pasur dikundi 600 të regjistruar,
Ndërsa po ta shihni rreth asaj ku bën regjistrimet vazhdojnë, vazhdojnë domethënë regjistrimet se deri në mbrëmje nuk e di edhe sa do të vinë në misafir gjithësisht kolegë të nderuar. Dyert janë të hapura dhe ne jemi të gatshëm të mirpresim të gjithë. Jemi të kënaqur që i kthehen jetës normale. Temat tona i tham tani vetë kryesia e patëm post-Covid jeta, post-Covid shëndeti. Pra, dhe më thanë, qka na kanë si e vrisit ata? Po gjithashtu me pretekst asaj se ne patëm me një luftar të panjohur, i pam simptomet, i pam qka na ndodhen mërinda dysa ditve të infekcionit të saj. Por akoma mjekët janë duke bërë hulumtimet që janë pasojat e këti kësaj smundje Covidit, të cilat dita ditës po dalin diçka të re, dhe në këtë aspekt të gjitha rastet kajs repor që i thona ne, studime rasti, i kanë takuar komplikacioneve që i ka shkaktuar smundje e Covidit, që nuk janë të pakta. Nuk janë të pakta, ka tema shumë të interesante, kemi edhe në, ti thosh, në traumatologi, që të reguen rastet të cilët janë të komplikuara si pasoje e Covidit të asa. Prandaj, i përftoj të gjithë kolegët të marim pjesë në për të ligjerata, gjithashtu ligjerata mjaftë qëllësori i kanë edhe vetë kompanit farmaceutike të cilët gjithmonë në apërcilin në këto të ubime me profesor të nderuar dhe të respektuar, të cilët mësë afrëmi të rëgojnë edhe veprimtarinë e tire farmaceutike, duke që jenë gjithmonë në shërbim të shëndetit të njeriut. Pra edhe këtu fermat këta shtëpit farmaceutike, kësaj radhe kemë pregaditur, dhe më thënë, më të e për materiali rrëtha saj se post-Covidit, dhe më thënë, se dhe banët, si qënë vitaminet të ndryshme, minerale dhe kështë më radhe të cilët i ofrojnë qytetarve në përmjet mjekve të tire. Është për ta respektuar edhe pjesëmarrjen dhe i falënderojmë të gjithëve ata të cilën marrë pjesë së bashku këtu me ne. Doktor, ju e dini se ekipi provitës interviston, apo jo edhe mjek më të më me eksperiencë, më stem tani më të moshuar, po edhe mjek më të rinj. Një sugjerim, jo vërejtje, se provita din të pyet, keni ndo një vërejtje gjatë këti takimi, apo jo, po ja që dhanë një këshidh, që të ketë edhe ligjerata, jo vetëm ligjerata që mund t'i dëgjojnë, po edhe në mënyrë, a mund të organizone edhe ca ligjerata në praktike, si i vija jo? Workshop, ja? Po. Janë. Po. Ne, okay. Ne vitet para prake, dhe më thënë, me dy vitet pa us, kemi pas edhe ligjerata të tila, dhe më thënë, në përdojmë më të vogla, ku pjesëmarrje ka marrë vetëm ata të cilët kanë qenë të interesuar për këto, ti thosh, ligjerata punuese, ose me detira të dhëna me grupe më të vogla. Hotel Dreami ka këta mundësi, mund të bëhen, por ja që këta të cilat e përmendin këtë dhe na sugjerojnë neve, janë shumë pak të interesuar të organizojnë të tillë. Ne si shoqat u alëm mundësinë atyre. E mbani për para, dhe më thëmë para dy viteve, Novo Nordiski, për shemë, me kolegë mjek, ka pasur punëtori të tillë, dhe më thëmë dhe dashin një periud kohore kur ne bëshim pauzë në salën kryesore të ligjeratave, dhe shkoshim i vizitoshim se si bëhet ki workshop ose kjo punëtëri. Janë të mirë se ardhët, gjosh shëgjerim, i falimendrojmë edhe juve si gazetarët që në cekni, por gjithashtu i nëzisë edhe ata, të cilët i përmendin se duhet, për duhet të marim... Janë me qëllimet mira, i përmendin nuk janë, po. Po, edhe ne ashtu i pranojna, kam qejf që të idejet të zbatojnë, duke e bërë, dhe më thënë, një punëtëri të tilë, të cilën ne, si shoqat dhe si kryesi e mbështesim. Patëm në takimin para se të vendosim për temat e kësaj, në kryesinë e shoqatës janë bërë shumë diskutime rreth asaj se të formohen edhe në shoqatë seksionet kirurgjikale, internistike, urologjike dhe kështu me radhë, por akoma siç duket kolegët nuk e marrin guximin që të formojnë këto seksione brenda shoqatës. Ne si kryesi kemi pru vendimin të formohen, shpresojmë se shumë shpejt edhe kjo do të jetë erisi, ku mbrenda shoqatës ma nuk do të jetë tema të përgjeshme se të kemë, po çdo seksion ose çdo ti thosh dek klinike të kese një mini sal, ku do të të bon
vetëm ata të cilët janë interesuar për shembull për temën internistike. Tjerët të shkojnë ka jo kirurgjikale, tjerët të shkojnë ka jo urologjikale dhe mikrobiologjike dhe kështu me radhë. Është ideja domethënë të cilët do të shpresojmë se në vitin e ardhshëm ndoshta do të jetë kjo risi, ku do të futen edhe workshopet të cilët i përmendin kolegët. Ka gjasa ndonjëherë të mbani ligjerata ose të lumtoni pse mjekët, edhe pse ndoshta ne e dimë mjekët e rinj po ikin, themi kështu kushtimisht po ikin, po e lëshojnë vendin për kushte më të mira, për pagë më të mirë kështu me radhë. Unë këtu pash mjaft mjek të rinj. Të cilët më herët nuk i kisha parë. Si qëndron ose si e kishit komentuar ju këtë apo merreni me këtë problematikë si kryetari i shoqatës, po edhe si shoqatë e mjekëve? Thjesht ndoshta nuk është në kuadër të temës së takimit, por megjithatë unë shfrytëzoj rastin edhe për tema ndryshme apo jo. Jo, është mirëseardhur çdo pyetje për arsye se me statutin i shoqatës, domethënë parashef edhe jetën pas diplomimit të këtyre, domethënë. Prandaj është shoqata e mjekëve shqiptar ata. Dhe ne merrem domethënë edhe me pasojat çka pas diplomimit. Nuk është shumë tragjike dhe nuk e marrim ne si krijesi e shoqatës. Dhe pa tham edhe si dekanat në Fakultetin e Shkencave Mjekësore, ku ne i prodhim kuadrat të tilla, dhe me thanë, nuk e marrëm shumë tragjike në nëse neve në dalin e ta. Do t'jo se kemi mjaft mjekë, po qëfar? Kemi të mjaftushëm, kemi të më kuadra, kemi të mjaftushëm, fatë mirësisht edhe Ministria e Shëndetësisë me konkurset e përdiqme nuk lije pa punkta. Ju e dini që ka shku edhe më larkë edhe Fakulteti Shkencëve Mjekësore në kuadrët Universitetit të Tetovës që më ram e paralemëroj ministri se do të fillojnë edhe specializimin brenda këti fakulteti, pra ne si shoqat dhe si dekanat kemi marë aksione që mjekët të cilët posa diplomohen të fillojnë edhe me drejtimet e specializimeve të ndryshme, ku edhe ne si dekanat u e frojnë edhe me thonë që në këta 6 drejtime që kemi marë autorizimin nga ministri dhe një drejtim më herët për mjekësinë familjare, ku dikundit të 12 mjek mund më njëherë të fillojnë këtë specializim, të arrim që të vaplusim disa arsye që ata mos shpërngulen. Shumisa nga këta, jo se shkojnë për pak, jo se shkojnë për diçka, për shonë një specializim më të mirë dikund jashtë, shonë një karierë më të shpetë se sa këtu në Maqedoni. Unë nuk e zonë tragjike, thashe edhe njëre. Tragjike do tjetë si kur këta mjek gjelin, po, stagnojnë dhe jesën pa punë, se pazari i hapur, do me thanë, va ka mundësu që edhe konkurenca këtu mbrenë dhe tek ne të jetë më e fuqishme, që të mendojnë edhe institucione shëndetësore, gjithësish politik bërësit e kësajt, të mendojnë se mjekë duhet të të imanë, duke arrit pagat, që është shumë më rëndësi, do me thanë, duke siguruar vendet punës, kur thamë vendet punës atëherë shifet ati edhe mjetet me të cilët ata punojnë, se vdish koha e shërimit të pacientëve vetëm me një stetoskop, pra duhet edhe aparaturët dita ditës të shtohen dhe të bëhen më të sofistikuara, nëse këta mjek do të jenë kushte këtu për të arrit karrierën e tyre, duke i ndihmuar mjekut, të besoj se do të kenë vetëm si nga perëndimi, por shumica e tyre do ngjelen këtu. Ju keni vërej se këtu kemi shumë mjek. Shumica, mos të them se të jetë laft, janë nga institucionet tona arsimore të cilat kanë dalë këtu dhe sot janë edhe bartët të shumë punimeve shkencore, por edhe ku para disa, mos të them, disa muajve kanë dalë 18 doktorant të ri, dhe më thanë të cilët janë doktora shkencë në mjekësi, në Universitetin e Shtetërore të Tetovës dhe shumica të tjerë sot do të jenë edhe sot dhe nesër do të jenë ligjërues në këtë. Pra të rit e kanë dyrë të hapta, të cilën përmes shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë ne vëmë mundësinë të thënë të bëjnë ata. Është kënaqësi, mandej unë si pedagog kur i shoh edhe studentët e mi, domethënë tani kolegët e mi, po student ka shumë pak, shumë pak, po. Shumë pak, edhe kjo është një këshirë që të kemi më tepër student, harova, që a teksoj nga zdi, nga cili bashkë bisedu. Ne, mbasi i kemi mbështetës, i kemi edhe firmet farmaceutike këtune, dikush va ka përcjell atyre se ma pjesë marja është e shumica nga studentët ato, pra ne këtë vit nuk janë të ftuar studentët, kanë ardhë individualisht dikush këshu në kalim dhe ato. Pra në mënyrë të organizuar nuk ka qenë vetëm atë va respektim firme farmaceutike të sillim mjekë jo, dhe më thonë të jenë student. Studentët janë mirëseardhur gjithmonë se ne
po të njëjtë student të ligjëratat nesër pas nesër, domethënë do të jenë ata të cilët do duhet edhe të japin si provim këta ne. Se mos e ndëgjojnë diçka të re, se më dikush mos e ndëgjojë sot profesor Uzunin ose profesor Amushin për rishit në kardiologjinë neonatale. Diçka ku nisën nga embrioni dhe tani e bartim të në jetën derisa jemi gjallë. Ndryshimet në zemër që ndonë. Se dhundë do ke mundësi ti takoj ata edhe të marrë intervista. Është një tradit 27 vjeçare e shoqatës e mjekve shqiptarë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që organizon takimet të tila, që janë të gjithë takimet janë të akredituar nga dhoma e mjekve të Republikës e Maqedonisë së Veriut, dhe një shohëm në vazhdimësi një prani të konsiderueshme të kuadrit profesional dhe akademik që flasin për tema të caktuara, për zhvillimet të reja të mjekësisë në nivel botëror, për evolucionet të ndryshme të metodave të trajtimit, të metodave të diagnostifikimit, të trajtimit me terapi të caktuar, flasim për ilaçet të reja, kështu që gjithmonë shoqata ndjek trendet e zhvillimeve mjekësore në nivel të shtetit dhe nivel global. Unë jam doktoresh Maligona Rexhepi, jam mjekë e re, diplomuar vitin e kaluar. Është hera parë që marr pjesë në këtë takim profesional dhe jam e lumtur që arrita të mbri deri në këtë pikë, që të marrë pjesë si mjeke, për shkak se çdo herë ka marrë pjesë si studente. Mendoj se është një shembull i mirë për ne mjekët e ri të shohim se si duhet të punojmë në të ardhmen, të marrim shembull prej kolegëve tanë më të vjetër, të cilët janë profesionistë në fushën e tyre, dhe shpresoj që një ditë edhe ne do marrim pjesë si profesor apo specialista të degëve për kacet, të cilat i dëshirojmë ne që ti punojmë në jetën tonë të përditshme. Pak a shumë cilën temë do e kishe veçuar, ndonë se ndoshta s'ke arritur ti ndëgjosh gjithë, apo jo se është një takim i cili zgjatë tre ditë, po mjeke e re, mjeke përgjithshme, po besoj që ndoshta t'ka mbetë kështu në kokë ndonjë temë që e kishe veçuar, apo? Po, mbrëm filloi i gjithë kongresi, temat do jenë ditën e sotme në vazhdim më shumë që do shohim se çfarë kanë përgatitur, por për vete, unë tash punoj si mjekë përgjithshme, por në të ardhmen shpresoj që të jem një kirurge, kam qejf kirurgjinë plastike dhe rekonstruktive, po do të shohim se si do vinë rrethanat. Dhe pastaj mendoj se do më tërheqin më shumë këto pjesët kirurgjike, po, kishim. Kishim, po tani ndoshta jo maksilofaciale, po osa kirurgji plastike, po me gjithat kishim, do të të gjeni vetën aty. Po, tani për tani më duhen edhe pjesët tjera si mjeki për gjithë, shumë se punojmë për të tashmen, për të ardhme në ndëshojim. Mjekët e rinë po thonë se po ikin, do qëndrosh këto se... Pak pyetje e vështirë kjo, po nuk e di, shpresoj se do jemë këtu. Uroj të jeni këtu. Shpresoj edhe unë. Faleminderit edhe juve. Ndërkohë shikues të nderuar, ne do të qëndrojmë këtu edhe më tej dhe do të shohim se çfarë krejt do kem mundësi të xhiroj, nga se edhe ju duhet ta keni parasysh faktin se këtu kemi të bëjmë me qindra mjek, të cilët jo vetëm që kanë ardhur të dëgjojnë ligjërata nga profesor e specialist eminent, por megjithatë ka kohë, domethënë që nuk janë takuar dhe ndoshta edhe mua ndonjëherë më vije rënd që tu ofrohem, tu aprishim mua betin thën kështu më shkurt, prandaj do mundohem atsa do ke mundësi të gjiroj intervista edhe juve ju mbetet që të qëndroni këtu edhe të nëndiqni. Si për raft të parë që kam ardhur, jam mjaft e kënaqur, temat janë të ndryshme, të referuar mirë nga profesorët që janë, është takimi edhe me shoshrinë, çka të them, si radha e parë, shpresu që të vazhdoj për sëri të vim, çka të them tjetër, tem është takimi mbas Covidit, të gjithë njerëzit edhe jemi ndryshu, edhe kemi çka të flasim, çka
çka të them tjetër s'di. Mendet Covidit dhe më një herë më kthyet prapa, do të thon fillim të Covidit të pandemisë kur oftalmologët patën rastin të japin mjaft këshilla nga se gjithçka fillonte nga prekja e hundësh syve. Kështu më radh këtë kontekst, çfarë do kishit thënë? Po, çka të them, unë si klinik private që jam, nuk kam pasur shumë pacientë që ishin të ndaluar dhe të punonin vetë, po ishte ndjenjë mirë që t'i zbulonin prej syve edhe sëmundjet e Covidit. Edhe ajo ka ndodhur? Ka ndodhur, kanë ardhur me kruarje, me djegje, edhe me undë, kështu që i trajtojshim si sëmundjet të konjuktivitit, duke mos ditur se mund t'jen edhe me Covid. Tani mësuat apo jo diçka nga pas pandemisë në fakt? Po mësuam, duhet jemi më vigjilent për zbulimin e viruseve të ndryshme. Anderimet e mia, si do e kishit komentuar ju, dhe më thanë, këtë takim profesionale, pas taj ndalemi shkurtimisht edhe në këshillat e juaja për temën që e patët të jashtëzakonshme. So, which is... I'm absolutely delighted and very privileged to be invited to this wonderful meeting. Jam shumë i kënaqur dhe i lumtur për këtë event shumë të madh në Maqedoni, i cili i ndjek të gjithë mjekët nga Maqedonia, të cilat specialiteteve dhe një event shumë i madh me të cilin unë jam shumë i lumtur dhe i kënaqur. What I found out in the meeting, ato që unë e shoh këtu është se këta pjesëmarrës janë shumë të entuziazuar dhe kanë shumë interesat për njohuri të reja në mjekësi. Unë fola për çrregullimet e ritmit të zemrës të fëmijëve nga lindja deri moshat 18 vjeçare dhe gjatë prezantimit tëm unë provova të gjithë të inkuadroj dhe askush prej tyre nuk ishte jashtë temës. Të gjithë ishin pjesëmarrës në diskutimin tem dhe aja mu shumë më fokusoi më kënaqë. I have been many places but such a warm welcome was not Kam qenë në shumë vende në botë, por asku nuk im koni pranuar kështu zemërsisht dhe ngrohtësisht. Dhe nga thellësia zemrës time, ju falenderoj të gjithëve për këtë prani të përzemër të ngrohtë dhe ju falenderoj për ngrohtësinë dhe miqësinë që më keni ofruar këtu gjatë qëndrimit tim. Pa të temë interesante, çka do kishit veçuar për shikuesit e Provitës nga temat të cilën ju e ligjëruat? My talk is very relevant to childhood. Because children do not only suffer from holes in the heart. Biseda ime ishte për çrregullimet e ritmit të zemrës dhe ne të rriturit jemi shumë të obliguar shumë të kujdesim për zemrën e tyre. Dhe ne duhet të kontribuojmë që zemra tyre të rrahë me rregull, siç e tha profesori, mos themi to edhe një herë, dhe unë do të jap kontributin tim edhe në të ardhmen, ju premtoj që do të provoj të edukoj këta njerëz që të njohin problemet në moshën fëmijërore dhe në mënyrë adekuate të trajtojnë. Mesazhi kryesor që dua kishte dhënë mjekëve, po pse jo edhe prindërve? For doctors, feel for your patients. Për doktor është që të ndihen fëmijët, të ndihen me ta, të shqetojmë natë me shgjitën me te, të trajtojnë mirë, dhe të provojnë që me kontributin e tyre të kemi fëmijë të shnosh të maqedonëve dhe shqiptarëve në këtë region. Kurse për prindër të bashkëpunojnë me mjek dhe me bashkëpunimin e tyre dhe të japin shenja që mjekët dhe të japin rastin mjekëve që të trajtojnë fëmijën e tyre në mënyrën më të mirë që të kenë fëmijë të shëndosh. Përshëndetje, jam Luleta Zahit, jam mjek e mjekësisë familjare, specialiste mjekësisë familjare, punoj në Vushtrinë. Takimi ishte shumë i mirë, deri këtu ka fillu, ka po shkon në barë, të shohim, presim edhe matutje. Normalisht që për përmirësime gjithmonë ka dhënë, edhe më besoj që ka mundësi edhe më përmirësu, po deri këtu ka qenë mirë. Të shohim matutje. Temat që i dëgjuat janë, do me thënë, të fushave të ndryshme, po në basi jeni specialiste mjekësisë familjare, besoj se gjithë kënë dhe gjeni vetën, apo jo? Në shumë temat takohemi, por na edhe ma shumë i përzedhëm temat që na takojnë ne, ma shumë edhe na to fokusohemi ma shumë. Po vërtet për i përcjellëm gjitha temat, sepse ka ekspert të fushave të ndryshme, që s'paku diçka mundu me marë për i tyne dhe me mësu edhe diçka që na nevojitet neve, ose me na cytë me ledzu na e me mësu ma shumë. Post-Covid është një nga temat kryesore, ju jeni mjekë familjarë, jeni përballur me shumë probleme, çka kishe thënë me këtë
temë. Me post-Covid po presim se temat janë më vonë, po më interesojnë më shumë ndryshimet ose pasojat eventuale që kalon post-Covid në secilin shoqëni ose personat e ndryshëm të shoqënive tona të paracaktuara, do të thënë Shqipëri, Kosovë, që është prej temave që më shumë ti po më intereson. Fillimisht, juve si televizion ju përgëzoj për interesin që dëni njohurit shkencore, mjekësore në Maqedoni të shpërndarni dhe shikuesve të juve dhe atyre që nuk marrin pjesë në këtë event shumë të madh. Të them nga historia, kjo është një shoqatë e cila ka kryer rolin e vet historik dhe mendoj se e ka të i kaluar vetën. Sa i përket me personalisht, është takimi i 15 ku unë aktiv marrë pjesë. Pra që 15 vite unë e paraqes punime, cilat gjithmonë janë pranuar dhe i kam prezentuar. Dhe për këtë arsye, për këtë jubilejën tim, ne bëmë edhe dhënien e disa dhuratave njerëzve ma, të them ashtu, përgjegjës për momentin, edhe pse këtu kanë kaluar njerëz edhe njerëz që kanë dhënë kontributin e vetë në zhvillimin e shoqatës së mjekëve shqiptarë në Maqedoni, po them një rol historik në tubimin e kaq shumë njerëzve, i cili sot nuk është vetëm mjekëve shqiptarë, është edhe mjekëve Maqedonisë, shqiptarë nga Shqipëria, Kosova, anën banë botës, prandaj i ka te i kaluar kufijt e vetë, që është shumë mirë, e ka te i kaluar edhe vetën, edhe ndoshta një pjesë i takon vetëm historisë. Sa i përket themashtu prezentimit tem, unë prezentova do çrregullime të rralla të fëmijës, sëmundjeve të lindura të zemrës, çrregullime të arterieve koronare, mënyrën e diagnostikimit, mënyrën e trajtimit, pasi që edhe ne në Kosovë, edhe ju në Maqedoninë Veriore, çalojmë ende në shumë gjëra, prej diagnostikimit në gjatë moshës shtatzënësisë, diagnostikimit pas lindjes, trajtimit, edhe ju, edhe neve nuk kemi ndaj kardiokirurgji të them ashtu e cila është lakmishme ose nuk kemi fare diagnostik invaziv, ashtu që besoj që politikanët kanë njerë do të vinë të në ndëgjojnë dhe do të ngrisin zërin e tyre në zhvillimin e infrastrukturës, qoftë ato humane, njerëzore, qoftë ato teknike, kemi sola hemodinamikës vetëm për fëmijë, them ashtu, on Prishtinë, on Shkup, të bashkëpunojmë edhe të gjitha me një qëllim që fëmia në këto rajone të marrin ndihmën më të mirë mjekësore, siç e marrin në Houston, siç e marrin në Boston. Pse fëmia në i lindur në Tetov, Gostivar, në Pej, Gjakov, është duhet të jetë, themi, i kufizuar nga disa shërbime prej fëmive tjerë, edhe na jemi pjesë e shekullit 21, vetëm na nevojitet për krahje politike dhe gjitha këto mund të arrijmë. U takua me shumë kolegë që nuk kemi pa gjatë kohë, po edhe me disa familjarë që nuk kemi pa gjatë kohë. Deri tash po shkon mirë, për momentin jemi në pauzë prej ligjeratave. Po zhvillohen ligjeratat nga mjekët, specialistët, po edhe nga shtëpitë farmaceutike, të cilët janë shumë të nevojshme për neve. Po na bëjnë një update nga ajo të cilën neve si më e dim, po e bëjmë një rikujtesë. Tani për fat mirë kishim edhe ligjerues doktor nga Turqia, doktor Orhan Uzun, i cili na dha një leksion shumë të mirë sa i përket temës për pediatrinë apo rastet urgjente në pediatri. Kështu që morëm shumë njohuri të reja, morëm edhe shumë disa kujtesa cilët i dim, po vetëm t'i rikujtojmë, po shoqërohemi me kolegë që si mi po njoftojmë edhe kolegë të ri, edhe me disa kolegë të vjetër të cilët ne kemi qenë edhe nxënës të tyre, profesor, kështu që po kalojmë shumë mirë në këtë kongres. Vërejtje tash për tash nuk kemi, shpresojmë që do të vazhdoj kështu dhe do ishte mirë të kishte edhe më shumë ditë, po fatkeqësisht nesër mbaron kongresi, po besoj që do të shumë frytëdhënës për neve. Kërkoj ndjes doktoresh që po ju pengoj këtu derisa po pini kafen. Rradh herë bashkë me bashortët të jeni një familje me mjek. Edhe këtu e keni ndoshta kohën kur edhe mund të pini kafe edhe të shoqëroheni pak më në mënyrë të relaksuar, po ja që Provita është këtu edhe s'ju lë rehat. Kështu që si do i kishe komentuar këtë? Kjo është hera e dytë që marr pjesë në kongresin e mjekëve shqiptar. Më pëlqen shumë se takohemi me më shumë mjek specialistë të sferave të ndryshme edhe ndrojmë idetë e gjithçka që është rreth mjekësisë. Mbra marëm pjesë në disa ligjerata, më përqyen shumë, ishin pothuajse të gjitha edhe që ka mund të navyjnë edhe neve në mjekësinë e përditshme që ka e bëjmë në mjekësinë amë, atë me të cilën ne mirem i përdit me ato problematika. Shoqërohemi gjithashtu me shumë mjek këtu kolegë, që ka e kemi pas edhe në fakultet, tash gjithashtu edhe këtu takohemi, bisedojmë, ndrojmë ide edhe me ato gjithashtu, kalojmë shumë bukur, kjo është e tërë. Tem do i kishe vequar mbase jeni mjeke familjare?
Temat që ka e ndëgjuam dje ishte ajo për diabetin, edhe mendoj ne për ditë sikur çdo ditë takohemi me atë sëmundje kronike dhe ishte bukur, ishte e trajtuar si duhet. Patjetër se mësojmë, atë desha ta them edhe unë, se ato janë punime shkencore, janë bërë te më shumë pacientë dhe neve na ndihmojnë ato se për një momentin që domethënë duhet ta dim se çfarë terapie duhet të japim te diabet, te ato pacientët që kanë diabet, po kur të kalojmë në insulin, po cili është momenti që duhet domethënë ta bëjmë atë kjo pra. Nuk di, a është e hiqme tani edhe juve të ju marr këtu se në punë bashkëshorten. Në shtëpi bashkëshorten, në strukë, në takim profesional bashkëshorten, si do i kishe komentuar këtë ben? Po, sëri, ta them, fat mira po fat keq, po ashtu fat në lidi që ka do që të cilë me t'jemi së bashku këta. Ishte një shaka, po ju? Po, definitivisht, po, ta përsa i përket provitës neve vetë se jemi shumë mirë njohës që në ndiqni gjdo herë dhe ndihemi shumë familjar me juve për personalisht në veçanti. Dhe për atë edhe i tolerojmë këta shakaja gjithësësi. Po, nuk di që është e fatin ndoshta, po është mirë, jemi adaptuar nëse në atë mënyrë të jetesës dhe normal të ashtë shopim edhe avancimet profesionale të i bëjmë së bashku. Antaj edhe silëm vim në evenimentet të tila së bashku, që të mundemi të jemi në rjedha me novitetet ndoshta në temat të ndryshme mjekësore, në sferat të ndryshme mjekësore, gjërat të cilat neve definitivisht në shkojnë në dobi të karjerës si profesionist. Nëse nuk gaboj jeni duke specializuar kardiologjin ose internën, po, patët apo jo, qka të mësoni nga kolegët e juaj më të moshuar dhe mund të themi specialisht e subspecialisht? Definitivisht, se ka, gjdoher ka, mjekësia është një lëmije tilë, cila gjdoher ka novitete. Kjo që asë njerë nuk më të thuje se i ka mësuar të gjitha, gjdo herë do të mësosh diçka të re. Ashtu ndodhë dhe në këtë kongres, në të paktën nëse nuk mëson të re, do të rikujtohesh në gjërat të cilat ndoshta në kohën e kaluar, i ke haruar, rikujtohemi, të paktën është ajo, po definitivisht se ka dhe gjërat të reja, novitetet të reja. Kishim tashi COVID pandemin në vitet e kaluara, kemi temat të ndryshme të cilat lidhen tashi me pasojat të cilat i ka sjell Covidi, gjërat të cilat definitivisht nuk mund temi se ndoshta i dim të gjithë, janë gjërat të cilat po studiohen, po punohen, bëhen punimet të ndryshme shkencore dhe kemi shumë për të mësuar nga situatat e reja të cilat janë krijuar në globin ton këta vitet e fundit, kështu që mendoj se do t'jetë shumë produktive dhe do t'kemi gjërat të cilat do të mund t'i mësojmë gjatë qëndrimit tonë këtu në këtë kongres. Imavme qesë da predstavime novini vo vrska so zdravijeto na koskite, zglobovite i novini vo vrska so zdravijeto na gastrointestinalniot trakt, to je crevata i crevnoto zdravije. Ne patëm rastin të prezentojmë para të pranishmeve mjekve kryesisht risit në fushën e trajtimit të kockave, nyjeve dhe risit në trajtimin e problemeve me lukthin e zorët. Duke u bazuar në të dhënat e fundit për këto probleme të pacientëve, është me rëndësi të theksojmë se edhe ne si mjek të fushave të ndryshme duhet të jemi në rjedh me mënyra dhe trajtimin medikamentos apo për me suplimenteve të gjeneratës më të re, sidomos në trajtimin e problemeve me osteoartritisin, probleme mjaft të shpeshta tek populata, por fatmirësisht tani ekzistojnë edhe ilaçe e formula më pak të dëmshme për organizmin, sidomos do veçoja probiotikët të cilët ndikojnë në parandalimin e problemeve me traktin gastrointestinal. Përveç prezentimeve orale, kishim edhe prezentime poster prezentime. Në ata poster prezentime kemi me minutazh deri në 10 minuta mundemi të prezentojmë rastet më urgjente që gjenden gjatë kohës. Prezentimi im ishte simptomet pas COVID-19 të sëmundjeve, që pandemisë dhe sëmundjet kardiovaskulare më tepër i atakonte. Edhe pata një rast prezentimi me perikardit akut të mbas COVID-it edhe mbas vaksinimit të pacientes. Te pacient ja u paraqitën dhimbje në gjoks, në shpatula, që më detyroj që të dërgoj drejt e kardiologu. Në EKG-ja
Në ordinancën tonë durë një patologi se ka një perikardit. E tash sa është ai perikarditi nuk isha e sigurt edhe kardiologu me eho konstatoi se gati 12 mm ishte për mbështjetësi i zemës me ujë. Edhe u trajtua me antiinflamator dhe me antibiotik pacientja dhe bëm pasyrën laboratorike, dedimerët ishin të lartë, dhamë antikoagulant edhe pastaj pacientja mbas një muaj pati sukses. Do të thotë, jo vetëm se që i atakoi personat e rritur në kjo pandemi, kishim edhe të fëmit me perikardite që i dhanë edhe në pjesën orale doktorët të tjerë. Unë e kisha vetëm se në postë prezentim. Më tepër na ra në sy dhe na ndihmoi shumë prezentimet e endokrinologut, që ne në ordinancat tona përpara nuk kemi mund vetë të trajtojmë ata pacient, edhe në kohën e pandemisë u paraqit obeziteti, do të thotë trashësia të pacientët, që në fakt edhe u paraqit edhe sheqeri ose glikemia në gjakun të ata pacient, edhe trajtimi tani me preparate të reja farmakologjike në ndihmoi të endokrinologu që të japim që të trajtojmë ata pacient edhe neve në ordinancat tona. Dhe gjithashtu edhe kardiologët me terapin për hiperlipidemin, se çfarë terapie dhe kombinimi i terapive edhe për trigliceridet edhe për holesterolin të jetë në një tabletë në një formë të jepet pacientëve që mos të mblidhen shumë terapi për pacientin. Këta informata që i murëm edhe për sëmundjet e veshkëve, edhe për ata se kur duhet të trajtohet pacienti dhe çfarë analizat ne të bëjmë në ordinancat tona që ti trajtojmë që të lehtësohet puna e pacientit mos të shkojë në shëndetësinë sekundare apo terciare. Si dhe konsultimet me ata do të na japin edhe telefonat të konsultohemi që mos bëjmë ngarkesë në spitale tjera. Pandemia preku edhe ashtin edhe skeletor të pacientëve, preku unazat e tyre, preku gjunin, kranorin edhe ne i trajtoheshim vetëm në mënyrë simptomatike pacientët me analgetikë ose me ndonjë antiinflamator tjetër. Mirë po këtu patëm risi edhe kishte preparate të reja që përmbajnë edhe vitaminat, edhe kundër të ajmes të pacientëve, edhe analgetikë. Do të thotë në një tabletë, edhe këtu përsëri mundemi tashmë i trajtuar ne vetë në pacientët, nëse kanë dhimbje dikundi në nyje apo në shpinë, në pjesën lumbale apo cervikale pacient. Tema ishte roli i ehokardiografisë në zbulimin e kardiomepative, dilatative, hipertrofike, hipertenzive, idiopatike, isemike dhe të tjera. Motivi që më shtiu të shkruj është përditshmëria jonë në repartin internistik dhe kardiologjik në Litov, ku grote e pacientve nga kjo fush, përveç infarkteve të miokardit që zënë vendin e parë, por përcëri këthemi që këto lloj çrregullimesh të zemrës qojnë deri te infarkti dhe sindromi koronar akut, dhe në pjesën më të madhe janë një mosh më e shtirë, jo vetë më e shtirë, por një mosh të themi edhe mesatare dhe më të shtira, që shpesh komplikohen edhe me komorbitete tjera, dhe të them, lirisht mund të them, se mbi 60% janë këto pacientë që janë me kardiomepati që duhet një trajtim më të gjatë. Dhe përdorim të metodave ato që kemi në klinikën tonë në kardiologi, duke nisë nga më të thjeshtat elektrokardiogram të tjera, por edhe ekokardiografia, e cila sot në Tetov, të them që është zhvilluar me punën që bëjmë dhe me aparaturën që kanë sjellë me kohën, ku kemi shumë mundësi të ndjekim këta pacientë. Për sakt, do të thotë kardiomiopati hipertrofike. Ne shpesh dëgjojmë për sulm, për infarkt. Kardiomiopati... Sa diagnoza tjera, po për këtë si... Hipertrofike do të thotë një hipertrofi e muskullit të zemrës miokardit, do të thotë e zmadhuar, dhe e cila bën pengesë, mandej në bazë kaviteteve dhe ndryshimeve në zemrë, të septumëve dhe kaviteteve, hapësirave, ngushton punën e zemrës, ndushton hedhjen kardiake, qarkullimin e gjakut dhe të moshat më të reja, përësirë se kemi edhe atjenëse genetike, shkakton qërgullime bile të atletet që kërin dëgju befasisht në stadium vdekje të papritur. Edhe pse janë, domethënë, sportistë të ndryshëm, ka një jetë cilësore, merren me aktivitete. Edhe cilësore, por megjithatë dëgjojmë që për një herë. Nuk e ka ditë se ka një predispozicion të tillë.
dhe ndoshta ka qenë ngarkesë familjare edhe atë fakt nuk e ka ditë. Atë çfarë duhet dim neve që të parandalojmë? Ne duhet dim neve nëse janë mosha më të reja dhe ka çrregullime, për shembull, jo çrregullime. Ka simptomatologji të tillë, lodhje, shtëngime, gjëra të tjera, palpitacione dhe duhet të lajmërohet te mjeku dhe të kërkojë një evaluim kardiologjik. Hiç më tepër, jo në metoda këto që kemi stres testin koronarën dhe kërë, edhe e kardiografin, duku njës nga jo e mot dhe kolor dopleri që liri zbulon gjdo malformacion i vogël që mund tjetë. Të moshat më të rituna, të cilat na vinë me patologjit të tilë të zemës, të me thonë ajo është i smur, tretohet në repartin kardiologjik, do më zdo ne i bëjmë këto analiza, i bëjmë këto shikime dhe zbulojmë se qëfar loj i kardiopatia është. Është zemër e hapur, është zemër hipertrofike, është smundje isomike e zemrës kronike, e cila mund të sjellë në çrregullime tjera, por mund të jetë edhe një gjendje akute që sjell deri te infarkti miokardi dhe automatikisht ne e çojmë në repartin invaziv ku bëhet koronografia. Në këtë drejtim, doktor, çfarë do kishte qenë ajo që kishte dashur ta ndani në me shikuesit e emisionit Provita në aspekt të jo edukimit, po thënë më sakt të parandalimit, sepse ju thate edhe vetë se kemi persona cilët nuk dinë se lëmbojnë. Sa një pasqyrë e thjeshtë e gjakut mund të... Për shembull, një pasqyrë e thjeshtë e gjakut, duke nisur nga një elektrokardiogram, të cilën e bëjnë më mirë rutinore të çdo pacient. Edhe duke shiquar mirë me njësi më kritik këte, ne mund të shohim ka apo nuk ka. Dhe themi që këtu nuk ka diçka, por përsëri lëshohemi edhe në një pasqyrë laboratorike. Ku marrëm edhe enzime kardiospecifike të zemrës, markerë të tjerë, markerë të inflamacionit, C-reaktive, protein C-reaktive edhe të tjera, lipidet, alfa-lipoprotein edhe të tjera, dhe ne nuk i themi që ke smundje. Por hajde propozojmë një stres test koronar i cili tregon për shembull aftësinë e zemrës sa i mund të jetë në ngarkesë i durushëm, dhe kur themi që ti je i durushëm dhe ky test është në rregull, atëherë hajde të themi e kërkojmë edhe një ehokardiografi. Doktor Shenasi, një nga aktivistët tashmë me vite të tëra që jeni pjesëmarrës, ndikoni në organizim, por në aspekt pjesëmarrës juaj në Provita, mu më intereson se zakonisht nga ju i marrë konkluzat edhe ato se krejt në fund çfarë u tha, edhe pse ju edhe vërejtjet ndryshime, trisit e kështu me rast, çfarë do thoni këtë drejtim? Do më thonë, e para tradita vazhdojnë. Për fatë të mirë, mbas 3 viteve, organizuam takimet, do më thonë, në mënyrë të jo online, po me prezencë, kështu që kjo është një gjë e mirë, normal se edhe temat ishin të zgjedhura apo së fat për shkak të situatës post-Covid, do më thonë mjekësia post-Covid, qka me bëmë atë tje, a duhet të vazhdojnë shtu, dhe si duhet tretimet dhe qasjet në mjekësi moderne. Do më thonë vetë temat në kanë orientu dhe në kanë detyru që të bëjmë edhe temat tjera për të ardhë në konkluzat të cilët do të në vlejnë neve si profesionista, apo profesional mjekësor, dhe faktikisht gjitha institucione relevante duke fillu prej ministrisë dhe gjitha tjereve që vinë pasaj. Dhe më thonë, me një fjallë, pjesëmarja pikësfari, jemi të befasuar për të mirë, sepse pasi që u humë tradita 3 vite, ne prisëshim 500 dhe 600 pjesëmarës, por si duket kjo numër është e kaluar, dhe kjo është një e mirë që do të thotë që do të kemi efekt në aspektin e gjithë këti organizimi. Nga në tjetër, temat qka në tangojnë për momentin është sepse situata ndryshon dukshëm në krahasim me situatën para Covid-it dhe pas Covid-it. Si në aspektin e organizimit të politikave shëndetësore, po dhe në aspektin e trajtimit të sëmundjeve të ndryshme. Një breng të madhe kemi sepse po në ndron strukturat demografike. Dhe më thonë, bas të dhonëve statistikore, si që dini, 700.000 njerës kanë emigruar nga Maqedonia. Dhe tash, cilët janë qëllimit e tonë, përveç aspektet profesional, si të trajtohen së mundjet, ne do të mundohemi që të nxjerrim në fund konkluzat edhe çka duhet në tërmiret pasi që struktura demografike po në ndryshon. Kjo është ndoshta dhimbja më e madhe si shoqëri. Në aspektin e së mundjeve,
Ne patëm mundësi dhe arritëm që të sjellim edhe ligjëruesin nga jashtë, të cilët edhe ju i keni intervistuar me siguri, dhe ato dhanë kontributin e veçantë se si duhet të si mundet të trajtohen më së miri dhe më nivel të duhur gjitha sëmundjet e tilla. Dhe më thonë, faktikisht kjo në aspektin personal si duket do të arrijet në nivelin e duhur, por shka më të tjenë me politika shëndetësore. Dhe më thonë, ne si shoqatë profesionale, kemi obligim që të japim edhe sugjestionet dhe vërejtjet e tona për sigurimin dhe ndryshimet që duhet bëhen për shkak të ndryshimit të situatës në aspektin demografik, po dhe në aspektin post-Covid. Këto tema do të shqelohen deri në fund, dhe sigurisht do të zgjidhen konkluzat përfundimtare, por disa konkluza u pa që, për shembull, për disa sëmundje të cilat trajtohen tek ne, trajtohen në mënyrë moderne, por disa barna të cilat kanë dalë të reja, për shembull, ato duhen të futen në listë pozitive, kjo është një ndër konkluzat që duhet. Nga ana tjetër, gjitha institucionet të cilat ne i përfshijmë si shoqata e mjekëve shqiptar, ku kemi përfaqësues tanë dhe antarë tanë, më thonë shofmi se ka edhe aty mangësi në aspektin e aparaturës, po veçanërisht të personelit. Dhe me siguri se konkluza në fund do të jetë që duhet patjetër të investojmë më shumë në mjekë dhe personel shëndetësor, sepse kjo do të na detyrojë pastaj të bim në nivelin e shërbimeve shëndetësore dhe në trajtimin e sëmundjeve të ndryshme. Kjo ishte në pikat shkurta çka ndodhi, por sidoqoftë është e mirë se mas 3 vite arritëm të mbledhemi me të shihim me gjithë kolegët. Është një e mirë sepse me të vërtetë ne nuk pritëm që do të marrim pjesë gjithë tatroja shqiptarë, do të thonë edhe Kosova, edhe Shqipëria, edhe Malizi, edhe Preshevë e kështu me radh, po edhe nga diaspora. Dhe kjo, do të thonë, kishim një dilemë se ndoshta do të ndryshojë situata dhe tash ka humbë ajo tradita, po si do të thonë ne i kemi mbajtur në mënyrë online, po tradita për të parë kështu për së gjalli, ndoshta ka humbë, po jo, si duket kjo është ajo që na gëzon për momentin. Radhën e ka të dëgjojmë sekretarin e përgjithshëm të shoqatës, njëherë edhe zëvendës kryetar i Odës Mjekëve, doktor Bekim Ismaili, cili gjithashtu ishte njëri nga organizatorët e këtij takimi, si zatëm edhe kohëve të fundit apo jo me vitet të tëra. Doktor, nuk dhe zgjas më shumë, do ju lejë juve nga këtë vështrimi juaj si organizatori takimit, qoftë për takimin, qoftë për ligjeratën që ishit edhe ligjerues, po pse jo edhe nëse eventualisht keni ndonjë mesazh tek kolegët e juaj, pse jo tek studentët, tek institucionet përkatëse ose tek përfaqësuesit e institucioneve shëndetësore. Faleminderit Sevdije. Si që shifni jemi në Strug, në qytetin e bukur të Strugës, koha na mban dhe na është në favor tonë, është sot ko shumë e bukur me diell, po edhe pse ko me diell, ne kemi sallën e mbushur për plot me ndëgjues që ndëgjojnë ligjeratat e ndryshme të përgatitura nga kolegët tonë. Dhe ju më bëtë shumë pyetje në të njëjtën kohë, për të cilën besoj se na duhen edhe orë të tëra të shqellojmë një nga një. Me disa minuta diçka të përmbyllim, do të thotë impresionet, sigurisht edhe kolegët tjerë u kanë treguar nga vetë organizimi i takimeve, pasi që kemi pasur një shprastir prej 2 viteve për shkak të pandemisë me COVID-19, dhe si vjet ja që takohemi mbas 2 viteve, do të thotë viti i tretë që takohemi, numri është i konsiderueshëm, sigurisht parafolësit e mi kanë treguar për numrat, që nuk dua të flasun. Numrat janë një të mbështatë, po edhe ende vinë kolegë të cilët për arsye se kanë qenë nuk janë stacionuar, se janë në nivel të punës, në detyrë dhe vinë pasi të lirohen prej punës. Mbarvajtja është e mire, kretë simpoziumit, kur jemi të simpoziumi, sugjerim që më përmendet të japë edhe sugjerime për kolegët, unë që adhonë si sugjerime veçarisht të kolegët e ri, të doktorët e ri, të cilët janë tash shumë të pregaditur, janë duhet të jenë pak më ambicios, të cilët i njohin gjutë e huja, njohin kanë aftësi kompjuterike, që sa më tepër të prezentohen me temat e tyre, do të thotë mos ngurojnë që të paraqesin tema dhe të i prezentojnë temat e tyre, qofshin ato me prezentime orale apo me poster prezentime, pasi që generata ndrojnë dhe ne çdo herë kemi nevojë për refresh, për generatat e reja të cilët duhet të kyçen edhe në udhëheqjen e shoqatës dhe në përgatitjen e temave. Pre të ne fillojnë pastaj temat e ndryshme të prezentojnë, pse jo edhe jashtë vendit tonë. Diçka të them për temën, tema ime kishte të bëjë me sëmundjen e diabetit. U mund të them se edhe pse jemi në pandemi me COVID-19, por ne kemi një pandemi të fshehtë me sëmundjen e diabetit. Do të thotë numrat janë alarmantë, si mbas OBSH-s pritet që vitin 2025
të ketë 700 milion të sëmur nga diabeti dhe janë këto projekcione që janë sjellë vitin 2019, kurse tani mendojmë se me mbas Covidit, do të post-Covid, do kemi numra edhe shumë më të mëdhej të diabeti, pasi kemi një numër të madh të pacientëve të cilët janë në fazën e prediabetit të pa diagnostifikuar, që edhe ata vetë nuk e dinë se janë me diabet, që ja rastësisht ne i zbulojmë gjatë ekzaminimeve dhe kontrolleve që i bëjmë të rregullat të tyre, apo prevenimet që i bëjmë, që i kemi si program mjekët AM, të i bëjmë nga ana e fondit për shëndetësi, dhe rastësisht zbulojmë raste të reja të pacientëve të cilët janë me diabet. Për këtë arsye edhe më shtyri mua që të mbaj një temë përsa i përket sëmundjes së diabetit, dhe ishte një shkëputje e tema ime, si ndikon kozjatja diabetit dhe mënyra e trajtimit, qoftë terapi orale apo me insulin, në paraqitjen e komplikimeve tek pacientët të cilët vuajnë nga diabet. Ju njëkohësisht më pyetët për organet shëndetësore, çfarë mund të japim sugjerime, si nga ana e shoqatës, ashtu edhe në cilësinë e odës mjekve, ne diçka edhe mbrëm, pasi patëm titulare, patëm edhe ministrin vetë të shëndetësisë, kërkojmë që të kesin ndryshime në ligjin për mbrojtje shëndetësore, që presim së shpejti të futet në procedurë parlamentare. Ne dim se asnjë sistem shëndetësor nuk mund të jetë perfekt, mirë po janë njerëzit ato të cilët e bëjnë i bin ligjet, dhe të cilët ligjet të gjendet një zgjedhje, të them, e kapshme, e cila do të ishte si në favor të pacientëve, ashtu edhe në favor të personelit mjekësor dhe normalisht organeve shëndetësore. Them se model perfekt nuk ka askundi, mirë po njerëzit janë ata të cilët i bin ligjet. Është kapiteni anijes, ai që e qon anijen qoftë në rrugë të drejtë apo që e qon në humner, thash, zgjidhje fenomenale nuk ka në asnjë sistem shëndetësor në botë, mirë po ne diçka duhet të përmirësojmë, të shohim kërkesat e pacientëve, kërkesat e mjekëve dhe të balansojmë me sistemin shëndetësor, që normalisht ajo të jetë e kafshim për të gjithë. Kem faleminderit që ndatë kohë, por gjithsesi edhe që na mundësuat realizimin e këti emisionin, nga se pa ftesën e juaj dhe pa përkujdesin e juaj, ne nuk të kishim mundësi të realizojmë këtë emision. Gjithashtu edhe juve se vdje faleminderit, ju e dini se çdo herë emisioni juaj, ekipi juaj ka qenë prezent hap pas hapi, kretë evenimente që i kemi mbajtë ne, dhe sigurisht edhe mënyra dhe pjesëmarrja juaj i jep një madhështi eventit tonë. Faleminderit. Ja, pra, shikues të nderuar, ju ndo që të edhe këtë emision të realizuar në Strug, me shpresë se mbetet të kënaqur nga jo që u sodhëm unë dhe kameramani Valoni, por normal në bashkëpunim me mjekët, unë ju përshëndes dhe ju le takim të sërish.